Po qyqja, unë e qatje kesh edhe harrova. Te frigo, Riki, Rikesh. Qa po pritoj më që më shku më marrë. Lul! Oj, Lul! Eh, qaty është, aty i bën përgjigj. Veç për minati. Lulisht! Lulishto! Vaj Lulisht! Po qa u bo, mori qa... Qysh maj qa u bo, pse s'pa përgjigj, mori? Qa po bërtet, mori qa... Po s'po kom qare pa bërtit, a ki jam një lul? Pa lule kam, po ka dalë se kesh nxonë, qa i të do? Qa ke nxonë, mori? Mori kesh të i pa lu do të isha. Edhe s'më ishe me fol. Ju, normal, qa po dëna në është qa ki? Se më fërgërë për që të merr ma do limon është një bresk edhe një pjatë. Hajt. Be me që ka. E s'më ishe ti mu që mi marrë vetë, ja? Nuk po isha më qu se që atje kesh harrova mi marrë, kur u ula që të më romen si mëra, thash ti thëmë lulës dhe të ma bjenë. Qe, ato hjek cët? 100.000 pytje të qetë. Po dhe se unë e të nejtë kesh, veç a den me t'i pru ty. Na, punë të madhe kite, atje pa lu tesha, pritej që me thonë, ha, falë, në nësht. Pse muj me bërtit prej dhomës atje mi që këshin në Pse mos me bërtit pika dis, pse mos jam flejtën? Po s'ki muj nevojë që Pse s'ki muj nevojë, mos më shërdha mëre kur t'thirri përgjigj, mos ma qetë gapë zerri këtë. Po ti hiç nuk patë nevojë me bërtit. Hiç s'patë nevojë me bërtit. Për mos me bërtit përgjigju. Ani bre u kry në nësh, u kry, u bo, hajt. Që ti edhe fajtor edhe këqyrë më mbrojtë të. Ti të hekur të lypi bresk, ma bjen bresk, ja thikësht. Kjo s'pren, veshi s'ta pren. Ku me marrë me atë bresk? Ku me marrë, ki bresk, si se si të vëcër, që po prejt mirë da. Ka dhe cëpa që mi blejna. E. Ua ka pru këfarë shpate. Çfarë tesh është këtu palu? Qa këtu palu se vallaj, që kështë që që s'ka goj që e lavatriçe sa herë je ka lëshan ti qa palon, mari ku pe gjanë që të tesha, mari? Mori çdo ditë të Do me kallë, çdo ditë. Çdo ditë të undru, normal që do të mi la teshat. E qa me bot, një javë ditë me vesh një bluzë, Jo, sikur me në kohrat e para luftës, a? Kush po të thet, për e pa ti një javë ditë të bë tesha, mas një javë loj. Jo, merr heq loj, merr heq loj. Jo, jo, s'ja bëj qashtu në nëshë, ti më s'ja fot, më s'fol veç pse hajt. Kishe po tham diçka. Kishe po tham, kishe s'po tham. Qa je muj të bo? Qysh muj që e të bas, po më shea? Qysh more? Po du ma hongër dhe limon. Eh. Qa u bo? Allah i lem, qysh me hongër limon? Me gëj me hongër limon. Mu s'ma ka ma valla nëse ha. Ti normal që se han, se ti vetë je tharmë, s'ki nevoj më tharë ma shumë. Unë jam qatë që amel kam nevoj për limon që me orë se tamon. Edhe po për shtatë ka. Po krejt në rregull që po takoj ka limonin e a den te, qa që ongër. Kjo është artikull që hohet me kush ka unë që s'hohet limoni më re? Po krejt në rregull, unë e pe di që hahet edhe takon aty, mu s'pa tona. Ka s'ka në rregull, çka po ta? Po qa je tu bo qështu? Ja, nuk më e ha, po ja qit pak limon. A je të ranu, mori, po qysh i qitet limoni limonit? Që qysh i qitet, ja peshe më i pse mos më ja qit më re? Po që... Në qka që pja qes? Krejt je të ranu, e. Kush më jo të ranu? Pasha zotin ti. Që shumë ba nervoz. Po pse mori nervoz, po ku i qitet limoni, limonit? Limon, mi limon tani që haje. Që po t'ja peshe që shi qitet, a pesa miri rrike. Po unë më tranu që pi qes limon limon, apo? Po dhe mi për mi, që është qitet ashtë limon? Ka fsha tranu unë që pi qes limonit mi limon, ti e pes herë me trenë se une. Pse unë pes herë me trenë se ti? Qysh pse? A s'pe dena? Jo, s'pe di, vëlla. Unë e trenë që pi qes limonit limon, apo? Po, po, vëlla, dhe ato shumë, bile, kur njes pas apo Në një, ti tranilloku i parë është, a i ki vetllat, a ti ka folë Zoti vetllat? Po, normal. Sepse pe i ta, po i bën vizaton kështu herë me laps, herë tatu, herë që hamomi po thue, një par vetla pak ma nalt treja. Qerpekta i kije. Po i kam E normal. pse pingjet ata tjerë, këta tu s'po ta fshin brisoq ata çka? Pingjet ma tri, ma të got, apo? Qysh puf, flokta i ki tuat. Të mija ti kam normal. Se po shkon e po merra se farë qysh, qysh pi thojnë temptation, a çka është ajo farë? Extension. Qa se? Temptation. E po shkon e pingjet. Flokët e tua i ki ti, flok mi flok po qet. Qerpik mi qerpik. Lës, thojt. Shumë të mirë të ka folë, ti shkon i gjetë plastik, thojt mi thoj. A pingjet? Po. Po. Budalaku i pes, se unë kur thëm me argumente, folën e s'foli për me është e din. Dhëmë shumë të mirë ke po, që shkuj ke nxiti por dhëmë të huj. Kërk, dhëmë mi dhëmë. Pes herë e tren ti, një herë kërk në tren të që ta limon, që ma kona që shtë mi acit limonin. Mori dhëmt kom pas nevoj mi ngjitë se kom pas probleme me ta. Për çka probleme? Se qashtu mu preshën, më dhemshën e sana dhe kom pas nevoj mi ngjitë. E për çka mi ngjit? Se kisha probleme hongër. Ha, me hongër, një me. Normal. A në qenë një budallak po ta hije ku vesh kotrat metën, pi justifikojnë a dhëmë se pas ke pas problem me hongër. E pa qerpeka s'po muj hana, pa i ngjit kështu si si, Po jo, më i pa ajo është, si, si strehat e. ajo është dekorim i... A dekorim, shik. është qysh një farë bukurie. A kom thonën e ty në herë që e tranu me shtë seni që pingjet 1001, që pja qëtë qerpiku, qerpikun, vetlës, vetë flokën, flokën, edhe thajve thajt, a të kom thonë në herë i tranu. Subhanallah. A të kom thonë ajo falë. Sum ke thonë, ano është E nuk pse kum ti ke mu po më thu për thonë. limon, pse s'po më lën një herë një tem më knaqin e qysh du me hongër limonin tem. Po s'është mori knacia ajo me kap me shtërit limonin mi limon, ti ka E me çfarë shtërit dhe knacie në gojë. ka kam i nxit qerpik mi qerpik, mare e thajt mi thajt. Katastrof. Duhet knacia jam ja jo. Në fyt më nxonë sa shishëm kesh të hongër. Po he, mos hangsh mo, ha. He, tranohu. Hera e parë e mram që shtë si ma nol, në sen që du me hongër si makona kështu në fyt që më nxonë. Po he, muri që është duhet i vish llogarit e vitën me paskon me naj restoran dikon, edhe tash ti e merr limonin, ato zakonisht në për restorane i bin Shumë mirë limonin, e ceke. edhe vjen ti çfërt e, e shtëry limonin ato mi limon edhe të shohin krejt ata të restoranit, Ha, ti që qosh të e të prita, bash që të të prita. Wow, sa pa lidhje. Bash që të të prita. Bëll pak here. Se mu kap limoni. I na konën e të bashkë në restoran, a i na konë. Ha. Që ta pak here që i na konë. A më ke po të hongër limon me limon në restoran? Jo. Unë e ho të shpia, ku s'më shë kërkush. A ti me shta qerpik të shtum, e me shtë vetla, e me shtë thaj, e me shtë flok, po del po të shojnë hollko. Edhe po qa vrehesh pari. i ke qitë një me një, edhe Ai. nuk po të kërkush kur që s'po ta përmeni. Unë në restoran nuk hosh, do, unë s'jam e trend. Unë në shtëpi tam hosh, nuk s'po më shë kërkush. Kush po, apo më shë kush? One, boll që të posh, unë mi qove tuget. Po dhe do më ruë edhe pi teje tash. Hajt Po s'me anush, goxu njëri një përdh me bo. se është kam thi një kolege e punës. Alo? Po që qëto me virën tam, po qojt rasa. Po qojt rosa? Po, bre, di, po, Mos mos me zot. klon, mos me lon me hongër limonin që shka qef. Po. O zotëm knaqi. Mm, dikush mandarinat që është si haxhi i hongër limonat. O zot sa mirë një vetëm. Mm. Ah, mu kap krejt. Aha. Po që më ka knas limonit kfjell. Huh. Dhe s'ma boni kjo me zehër, me 100.000 fjallë. Se është bre, s'ke, s'ke që se bën me qëllim pas di që shekon në farë tabioti. Ko qef më përzin tana. Pse kështu, pse ashtu, se këqyrë vetën. Po që është këtë populli shqiptar, me këqyrë vetën ty me ma mirë këshëm punë për. Vesh të këqyrë punë të halkut, që është. Thu ti të në të këna bu nëmin. Heh. Qyqja, unë do me dekë në gjumë, që më ka tekë, farë gjumi, ka po silla po flej. Po më një lulja e ko qef me dekë në gjumë, nëse ty bendiqa, pa u qu se lau. Ah, të lëshoj televizorin. Vazhurëm që atë. Uh. Ajo, jo pasha zotin s'pe lëshoj, as po t'ja bojnë të se që so po më nëhna, me i thonë Lulës me ma rregullu që të farë, digitrën e po harroj. Lul! Oj Lul! Ja, s'përgjez me kris, veç për minut. Tani që po bërtet. Lulisht! Ku, ku po plake tren, qa ki moj tash, qa po don? Pse s'po përgjigjesh more? Po ka dalë muj se dojsa erdha pi dhoma i normal te? E. Qa po don? Bjema një thikë. Që një thikë, kur rahat së bune sot brena nosh. Brezi që atë kuft, ha, që tra nove. Bjema thikë dhe shu i zoni më stani. Se që so po më rëna me ndreqë, digitranë s'pa muj. Të pasha zotin s'je normal. Pse mu jom normal, për qa? Kur të lypa breshkë, ma prune thikë, tash lypa thikë, ma prune breshkë. Hajt more. Me qëllim për i banë qëtë se janë qa? Ec more se të njëjta janë unë s'di mi dallu, Allah hile për mu. More atë kallxova që ajo që ma prune ma herët me prerë limon është thikë, se është ma e madhe. Ha? Që kjo breshkë, ma e vëcër. Kur do me i mësu më i ti këto sene? Hajt më se njëjtë si breshkë si thikë, veç atë Njëjtë. O ku? Qa ku, qa ki? Qa je muj të bo? Uj na nush moj mu se prish digitronin a je normal moj te? Pe prishi more. Qysh mori s'pe prishi qa je të bo? Pe ndreqi. Pse qa ka digitroni? Pi ja hjek këta numrat e im që i ka. Pi nishi dhe i nonë. Pse mori pi ja hjek a je normal ti? Po pi ja hjek se sa herë pe dhezi televizorin që ta numrat e im po mi qet aty këtë debate, dhe i largoj, dhe i pa viju në të program jam, kryt po ma ngjet pi tyne. E qa po dën ti? Po du direkt me lon numër të madh, kështu të rrap kur të dhezi me m'dalë pi o që të nalë. Mi hjek këta tim të krejt, këta kanolla që po mi qet me debate. Po më shkojnë nerva. Po s'ki, ka dalë muri mu se prek digitronin se s'ki nevojë ti m'ja hjek, nëse do me dalë numër të madh, shembull që 5, që na pishe. Po? E ndrydh dy herë, cak, cak, edhe ta qet 55. Qysh më dy herë me ndrydh, dy herë shtypë ta? Normalisht i kesh shtypë dy herë dhe tri herë ndrydhet. Po, 555. Se më i zëtë O të vrofta i zëtë mos ma he. Se më ke kallëzu ma herët të në të i dëru atë të bote qitë një fol ata, qitë tjetrin dhe i vesha, taj programi që ka mara këto shtosi që që një e kënë me veti. Dhe i dalë atje, kryet për rreth më bëjshin. A më ke vetë? Po më të ju duh me vreqi, po më shkojnë nerva se herë lëshojsha, tap një, tap një, dhe i dalë në kanolat më vaj atje. Që se kom ditë, që ka këna shku për... Që është veç e prek dy herë, tap, tap! Po, edhe del 5 Rritet numri atje. Normal. Del më herë të... Normal. E prek dy herë gjashin, del 66. E prek Kesh të ja hjek këta numrat e im krejt. A je mujtë normal me prish digitronin me simbol? Ku? Një me, se po harroj me të vetë që so. Vetëm që so. Që ki me që ma hen? E ti që po ma hen mu? Mori, unë e kam shprehi që Edhe unë e kam shprehi, hajde. Nam. Hajde, po të më. Allah, hide, ata kam përzi ty trunin si kërmu si vjetë. Kush? Që ta me shtë zgjidhje. Jo, mu s'ma kam përzi. Qysh me s'ta kam përzi? Jo, vëlla, s'unë s'kurë. A pa po dëgë ty që nuk është diçka në rregull me shtë zgjidhje. Po unë nuk, nuk, nuk di mi, mi, mi analizu se si këqyri. Po që, që ta ngllatis jënë, që nga? Hajde, ngllatisëm te. Unë Prej 45-ës këqyri si farë zgjedhje, loj me si farë sene. E di se ma hamë trunin që që që, 10 vjetë. Të na zgjedhje deri që tash, para një kohë, që ajo parti që u dolë me folë, ka folë për program të vetin. Po. A dhe në dolë partia, ka kry tash u dolë, tjetra parti ka folë edhe ajo për program të vetin. Ka kallzu që ka me bo, që ka me bo. Po. Nëse janë tri parti edhe treta u dolë edhe ajo i ka thonë popullit vetën në mu se ka unë ka me bo që është. A din gjendja normale që është se cila parti me prezentu programin e vetë, që në nashta se s'di vetë që të sen e di. Që duhet qajo parti që del me folë, me folë për veti. Normali të kesht. E, e si vjetë, që ku mujtë me po, jo si vjetë, për që të zgjedhjet e fundit që ta është, edhe aty e para këtyne që kenë. Pa. Që ku mujtë me vret, diçka këtu, a e kam bo me marrë vesh, ja s'ka problemi nuk di veç, dhe me thonë, tash, Dalshin këta të opozitës, se cili që janë iske me folë mas mori me ke Albin Kurti. Ta, kur dal ka Albin Kurti me folë tjetrin kanal, a njëna, opozita! Ta shajnë morë vesh se cila parti me kallzu programin e asoj tjetres. E këta me kallzu programin e asoj në anina, unë s'po di. Kër, asnjë për vete se nive të folë në këna me bo qështu, këta kanë bo kështu. E këta bëjshin kështu. U bënë 6 vjetë, këta, spi, këta u duh mi njoh për 6 vjetë. Këta tjetë që 20 vjetë u duh mi njoh, të qysh janë këta. Nuk di, më kam përzi kryt. Unë që, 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 që 10 vjetë jem me ty e s'jem të mujtë me të njofte, po njihen ata për 3-4 vjetë, për 5 vjetë, për 6 vjetë. Po ti, ata hajde kë kam budall. Po ti je dhe ma budallic se ata, pes pesh. Për çka more? Që i ngën, e i kqyr. Po unë për qa doshta m'ja hik pullat mas mi ngu, pa të dalshin, s'kisha qare, pa i ngu se s'u një hjekti aty. Si e që kisha qefën e. Ti edhe s'merr vesh në politik, edhe kqyr atë me mjang latis, kur po thue. Kuna më i thu s'merr vesh politik? Ti e vëlla. Po ti fal vesh për vete, ti s'merr vesh politik. Unë po se po, unë e pranoj kështu në grëp livadhit, kur thojnë, ama ti s'merr vesh edhe veç munosh me përzi. A po do me ta dëshmu që unë e marr vesh fort politik. Hajde, na nësh. Me dy fjali kom me ta spjegu që tash, që? Hajde. Ty edhe këtë kujna interesën edhe se kanë ditë. Hajde. Se këta politikant hanë dënë kanë folë me shifra, kanë folë mrapsht. Në populli mos mi marrë vesh. Kjo është politikë. She. Do me thonë, po që për vetë fjallat kallzën. Se neve në llogaritin si lëp. Neve që votojmë, që dhomë kokrën atë gishtin. Po ty pëse kam një të thonë, që se kam dhonë. A ke provu e fjallën politika me lexu mrapsht në here? Kom provu. E qa i bjen? A ki ti lup. A ki ti lup, ti po thu lup. Po jo, i bjen a ki ti lëp, në shumës. Ah. Që kisha a ki ti lëp që votoj për ty, të vetë ta një unë tjetëri me shifra. Po e kanë rrjedhë në kundërtën, të thonë politika është. A jo, jo, a ki ti lëp është. Morë. Ta neve në llogaritin si lëp. Sha zëtë pa më skëfë që ashtu që? Jo, jo, që ashtu është, për që të po ta epi dorën. Për që të që dora, mos besafsh. Halal koft. Që dora. Se po, për që të e ki ti lëp, në shumë së është kësha, adina ki lëp ti që votoj për ty edhe... Po, po, se derisa, derisa po vjen koha me votu, po na e lodhin shpirtin të thonë, për të, për të, për të, për të, për të, të premtu, e të, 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 të mos realizu kurgjë hiç. Se se këtë që thamë në s'marr vesh në politikë. Jo, jo, unë nuk, U bo analiste, nuk është që s'marr vesh, unë, Ta zhvoj një vend që ti analiste se koq tash, se tash, unë e to gëzu që po vinë zgjedhjet e kryet edhe si një ma, Po, Kur që sa kjo sa kanë me na bo tash mas zgjedhjeve, tre mujt i shpalla rezultatet, kanë mujt kështu, kanë mujt ashtu, jo këta ja vjedhën, jo këta s'ja vjedhën. Jo, këta veç mi nxirr punë veti këta analistat. Nanush. O Nanush. Po ti veç qyre çfarë emni kanë këta analistat, se s'tash të mjekë ku marr vesh. Gjysa emnit ty në është shumë e flest. Anal. A ti si më thëjke kokrat anal, kështu mi përdër. Oh. Që çfarë emni kanë, që po ke është mëre pëse asa që është, ha? O je vojtë normal. Po kur bojnë shumë anale, aty bëhet analista. List e, anal, e anala. po na një kush, Ma nuk po që është është. Nga të raketat që me dha mjekës, Po, që thesh, more, po më i mi pi, tha në mënyrë anale, unë se marrë është, tha qysh është anale, dhe im kallzej, tha shtirin bë, tha jo, le este fia. Po ti i be. Ora, pas ke bo. Ora, je vojtë normal. Po, se kom A ditë edhe në qa doktoreshën tane kam shu që. Pa një qka mëre, pa një shko, shko faj se se ka di qaj bjen mëre. Ko, ko që 200 vjetë shkon të mjeku e mos me di qa i bjen ajo. Mos po du me ta përkthy shqip, që i bjen qaj O, s'ki nevoj, hec Nanush, hec s'ki nevoj, se s'po du. S'po du mu merr me këto sene. Hajt, shyqyr që, Edhe mu, a, a ki nevoj me më thirrë mo, për diçka mos më thirrë mo, Nanush. që kam nevojë të thirri, mos... Jo, që mos s'kam më thirrë nevojë se të më thirri. zonë. Që jo, kur kam nevojë do të me thirrë, që është më mëna, ti, a ki nevojë më, më më thirrë, Që thirrë? ta është kallëzëm nëse ki nevoj diçka, ta kryna i Nuk di shërbim. qa pjellë gjatë udhës këtë, aldita gatë është. Po ti pështove që Ama qëllove qëto, këtë se ama. keshtu ta qiru digitronin si kastravec. Jo vëlloj ti e Me t'ja qiron. jek pullat. Ti e qiron, ti I këta me po së më tru vazhdurëm që i se ki ti piqet e që tash e qiron. kam një program me asishtaz. Se më Ku- gjyshtëm po kam ti me bez- për aksiovi u konë një elefant të e njek një krokodil. Del më i këqyre vetëm pas qyre edhe qa si shtoze i edhe te? Ik më së më shërdha. Ti po më thomë u shtaz. Qyre vetën që bo bara gjam bara gat. Hmm.